Një ditë pasi ka marrë postin e kryetares së Këshillit të Qarkut të Korçës, Irena Nikaj ka shpalosur vizionin e saj dhe mënyrën se si do të funksionojë ky qark në vazhdimsi pas mëse një viti gjysmë ngërç. Nikaj është ndalur në problematikat e ndryshme që kanë prekur Këshillin e Qarkut, në shlyerjen e pagesave për një sër drejtorish apo edhe mos realizimin e shumë projekteve, duke lidhur këtë problem me mos miratimin e buxhetit të Këshillit. Këshilli i Qarkut së pari nuk ka funksionuar. Nuk ka marrë vendim. Nuk është mbledhur. Nuk ka miratuar buxhetin. Nuk ka implementuar programet që ka marrë përsi për të bëjë. Pra, s'ka funksionuar. Kështu që në një vend që s'kan funksionuar gjërat, së pari do bëjmë ato që janë, të them, elementet e funksionimit normal të ti, dhe së dyti, pjesa që unë mendoj se do tjetë e ndryshme nga kjo që ka ndodhur më parë, do tjetë përpjekje e organizuar për të pasur sa më tepër projekte të zhvillimore. Nikaj u zgjodh në këtë post si e vetmja kandidata e Partisë Socialiste e cila ka mundur të marrë Këshillin e Qarkut pas 8 vjetësh në ndërtimin e Partisë Demokratike. Ndërkohë, demokratët e kanë cilësuar këtë proces si farsë dhe shkelje të themeleve të demokracisë, pasi sipas tyre, e majta ka bler këshilltarët e djathtë në këmbim të votës.